Njëra tu të kap se përdor dy fjalë anglisht. Ku, unë nuk e di ku po je kur po vje puna te prajmi debatet me ty në shbëll mirë shqip jam përgjigj. Dhe problemi është me çfarë fytyre dikush për shembull çohet edhe flet kur vet vetiu me gjuhën shqipe kanë problem. Unë i thashë o labit, unë e di, thashë që ti ndoshta për gjuhën ose për shqiptari, ti ka mundësi që din më shumë son, normal, e ta zgjas dorën. Okej. A shumë në rregull ajo pjesë. Unë nuk jap merita vetes që s'i kam. Kjo është diferenca mes meje e ti. Normal. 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 Ama A di qysh çka dojnë le të bojnë, le çka janë pesë pare se Pas mund nuk, nuk, as nuk jam tu i regjistru. Jo, dhe Lëndrimi erdhi që ja bani dy, i tha dy jo. fjalë, e shkurtja tha qaj jo veç veç çift. Po ata nuk e kuptojnë që debatet që i kanë pas me ne, gjithmonë i kanë pas tek e tek. Po. Nëse po. tani dikush ta jep mendimin, s'ka çka djeg. Ty thjesht po të vjen inati fermiteti që unë kam me Lëndrimin. Sigurisht. Jo që ai po përfshihet. Qashtu. Qashtu. Psikologjia është kjo. Lutem. Lutem. Leve se ty bet Ka heri një njeri të bëha betë e thonë çfarë mesazhi jam tu përcjell jashtë. Kur farë mesazhe? Degenerim. Shkon i thu tjetrit nuk je shqiptar, më mas pari kush je ti me caktu? Nuk guxon, këto gjana nuk guxon. Nuk guxon, po më unë mësun, po unë prej përvojës, pra po ta them, nuk më bën përshtypje. As e kom bo switch off trunin. Po hamët. Jo, kështu. Inkuadron tema logjike, në tema cilat me të vërtet ja vlen, tema që edhe na ndoshta vetvetiu mësojmë edhe përçojmë një po. farë Se kështu unë, mesazhi. unë Po këtu kështu mren. sene pse ma çove Po. vetvën, ku ma le çizmën, pse ma preke A do, komën. po i ta të kam thonë edhe Ma të, unë jok nuk bre. prekem prej këtyre gjaneve, a Jo, kupton? jo, jo. Unë kur reagoj e kështu është thjesht e kam një qëllim nëse reagoj. Normal, A kupton? Po jo që je tu më vra ti. normal. Unë shfrytëzoj rastin, mund të themi. E vërtet. Shumë i lodhë, çfarë muhabete, çfarë tema, çfarë rrin të përmend emra të ditën, po lejmë ratë se secili ka punën e vet. Nuk është mirë, nuk është mirë. Sot. A di si kjo i bjen, në Itali thojmë elemozinare. Mu ule ngjoj para publikut për me pas vota. Kështu i bjen. Po, për ulje. Po. Mu po, për ulje, më falë. Gjunjëzim. Gjunjëzim në gjuhën literale. Po. Pikërisht. Po. Dhe realisht. Dhe përfundimisht. Dhe duke rrumbullaksuar detajisht. Qa më peti? Qa do të voti me flokë? Veç me i pre pak. Po ma shumë kështu, atë son të i daj, veç me i hjek pak të po. shkurta shumë. No, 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 no. Se ti zhilet. As që bëhet fjalë, jo, jo. Po s'ka bën i prek. Po e mram kanë një ide vonë. Jena qartë. Po qartë, mi s'di çka puna më shkurt në mëre. Ma ka shkurt në më kanë pikë dimri, jo s'kisha ftoft. Ama ha që ta don lukti, që ta don mëlçia. Rije, që nuk ka njeri gjumë edhe. More vesh. A more vesh, tash? Merr vesh, me m'lon. Po jo, po na lon, s'po kanë ça me na Me zor me fjet. Shkova në shtrat, të i zorit, se kuj, kujdes, kujdes, kujdes. Dikur, po s'pata gjumë hiç dje. Jo. Në që tash pak kam jo, fjet. Jo, në po ato periudha jo në ditë. Jo në ditë të vërtet është, Klod. Pantollat i ki top. Thank top, you. Top, top. Shumë, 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 shumë po, stylish. Nuk i pëlqyen labit. Kontrolloje mikrofonin. Asi shumë... Çfarë tipi ej. Top. A të kom mirë? A ke njohë ti si person? Jo. Po? I ke ditë emrin? Edhe pi vllau tem se unë jo. Ah, okej. Se unë i kom preferencat e mia si këngëtar, si koleg që i kom afirmi, afirmitet me ta, zakonisht, me ma të mirët. Më kupton? Ashtu duhet me kenë. Të pas parasysh që kom qenë dikur model, si ma i miri, edhe ky e thon pa dozë modestie, profesionalisht ama. Po normal, normal. E, jo kështu prefer... Po tash ka ndryshu koha. Preferencial. Atëherë kanë shumë ma shumë profesionalisht. Ka pas shumë ma Atëherë shumë... s'ka mujt me knu gjithkush, le çka. Po prapë, prapë, tash secili mundet. Atëherë edhe unë nesër mu ul me bo me autotune diçka ti e din që mundem me bo. Osht dash me kalu në 600 dyrë për me dalë me knu. Harroje. E di. Edhe... Aktorët edhe muzikantat e kanë pas shumë vështirë. Prandaj ka pas edhe kvalitet. Normal se seleksionimi a kanë shumë i thellë. Prandaj jo me secilin kom... Prap ikën dritat. Po vllai madh janë tu ju ra prizat. Po. Unë ezën prap. Hajt në rregull. Prandaj do me thonë, unë zakonisht afër vetit i kom majt, fillimisht kolegë të cilë kanë qenë të njerëzishëm. Nuk i kanë pas demonët mrena shpirtit. Dhe pastaj normal edhe për hir të super kvaliteteve që i kanë Ta kanë edhe me. It's okay, we know. Që i bjen E dim, e dim. si Tenxherja me kapakun. Po. Njeriu e lyp kategorinë e vet. Realisht. Po. Në Në çdo aspekt jetës, në çdo profesion Po, besoj. po, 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 po. po. Sepse E unë e kom qenë shumë i kujdesshëm në këtë drejtim. Nuk ka shans unë me ra pi, pi këtij parimi. Hiç, kur njetë. Bravo. Se, kur, ndo, kur bëhet lomshi, që çka ndodh? Çka po pret, për shembull, me të kuptu çifti ati, ose jo. Prandaj, Po unë në për që mos natën e kuptojnë. parë tash më falë mur kinez dhe natën e mirë. Po, po, çka ku me përdej, se unë profesionalisht nuk kom çka bisedoj për shembull me ty. Muj me llogarit çka çka ndodh me hi ma thellë. Barazime 0.0. Dhe nuk nuk e kom nërmen me Qa harxhu është energji kot. Unë e thjesht këtë do me ba debate kote, po mos harro që është heret për me ba, like, është shumë e gjatë, i gjatë rrugëtimi, e, kanë me ardhë vetë situatat ku ti do të fuqishe me hi, a kupton? Nuk janë të e kuptu. Cili është, cili është modeli që e kanë si sinonim BB?